Për shëndetë na jam për juve në studio dhe për gjithë shikuesit e televizionit Kanal D. Atëherë ne aktualisht gjendemi në fshatin Batllav të komunës së Pudujevës, këtu ku gjatë ditës së djeshme një djalosh, një 21 vjeçar, pra Fatbart Hyseni, është kafshuar nga një gjarpër. Ai është dërguar fillimisht në emergjencën e ÇKUK-s, më pas është dërguar në klinikën infektive si dhe në klinikën e kirurgjisë plastike për të marrë një trajtim, mirë po nuk ka mundur të marrë trajtimin e durë, meqë aty ka pasur mungesë të serumit kundër helmi. Pikërisht për shkak të mungesës këtij serumi, është dashur që të shkojë në spitalin e Mitrovicës së Veriut për të marrë edhe trajtim pra në këtë spital. Mirë po, për të na treguar më tepër detaje rreth kësaj situate, ne afër vetes e kemi edhe një familjar të Fatbardit, e kemi zotrin Shaip Hyseni, cili do të na tregojë më tepër rreth kësaj ngjarje. Përshëndetje zotri Hyseni. Gjithë motër, unë jam Shaip Hyseni, për momentin jam kushëri i Fatbardit, unë për vete kum marrë, kum çun mas fort në emergjencë po div. Edhe ato e kanë unë një trajtë mjekësor pak, e tani e kanë morë, e kanë qunë për Prishtinë, e kanë qunë një fiktive, edhe ato s'ka mujtë, s'ka po se qasi neksije për helmim, edhe e kena morë, e kena qunë në emergjensë në Prishtinë, ato në emergjensë kërë jem hi, tha s'ko delbleqet vaksinën, këmë blim në për banatore për një 5-6 dhe në 10, atë se to s'kom gjithë, tani kërë jem këthy s'dyte, jem hi, e kanë qunë në spital në 4-4 plastik kërëgjike, edhe ato për momente në kone motër ishko me në djallë vetën edhe më ka thotë që mënët më posë rasish vetë të fesikëja, e më shku vetë ato për momente të fesikëja, edhe mi ato fesikëja, u kone me më së përmëj më të adhonë kërë shukonë, veshë më kam pritë fort mirë faliminesë për fesikëja, sa për Për mi eksistu në atë në emergjensë Prishtinë, nuk ja di për faliminirë seqë, pëse më kanë zabo 3 orë, më panë mojë që atë edhe i baj apel minisit vitis që për bëjmë fjolla dhe qyrë për popullë, më shyvesh për veti. E të FSK-ja, qëka ju kanë thonë? Të FSK-ja, faliminirë për tyne, për s'ka posë, s'ka posë. Nuk ka posë asë? Jo, s'ka posë asë që ka thosë të anoli kur, për bëjmë fjolla. E pastaj, ku e keni dërgu? E keni dërgu në spitalin e Mitrovicës? Dërgu në spitalin e Mitrovicës dhe Veriut. Edhe atu e ka morë... Ato është ndalë, dhe më thamë? Ta shë atu ndalë, po Bifjolla e ka morë atë gjithpone kundër elmi me gjarnët. Edhe... Gjendja tia, keni në informacion aktualisht, që shërgjendja? Për momentin, gjendja tina nuk është qasë tragjike e ronë, për që shëkon tragjike e ronë, ta shë për momentin është ma mirë. Po ta shë sa mojnë spital, nuk e di as vetë, ose dhe i nestra. Të voshisha. Po. E qka shtirja juaj me që ka pasë munges të këti serume, ndaj Ministrisë Shëndetësisë në këtë rrasë? Po, i baj apel Ministrisë Shëndetësisë që po për fjolla dhe të këqyrë për popull po për fjolla, më shyvesh për veti, pa morë pas ju tësh ku tësh po për fjolla, morë është për popull të unë, për shtetë të unën, me më së më konë gjendje për një vaksin me qua në hasëm. E juve ju thatë ma herët që keni dalë me kërku me ble vaksinën, edhe më thona, kone për banatora, keni gjithë, cili u kone arsutimin e për banatora kërku një kështë? Së kom gjithë, për banatora s'ko kërkun, së kom gjithë. E cila do të kushtoj edhe mjekime, si që thatë ma herët? Unë i shabua për nëse kom mësi, po për më fjolla dukush minimu që unë e më vesh kusherej tina, po për më fjolla Fatbardhe në kërko punë qaqë mirë, kësha pos dhe shirë që të haqime me apaku shtetë i unë. A është shumë i kushtu shumë mjekime atje? Për momentin djeqë që më kanë kushtu, mu më kanë kushtu për 1150 euro. Në përta një bonifirje për ndim këtë rast? Po, nëse ko mundësi për bimë fjolla, shtetë ju e në minimua, Fatbardhët, kësha po të qefë. Regull, falim dirit atërë. Edhe të falim dirit për të jërë, motër, a e ditën e mirë. Atërë, këto ishën informacionet që ne i marëm nga familjari i Fatbardh Hyseni, pra aktualisht Fatbardh është duke trajtuar në spitalin e Mitrovicës dhe si pas familjarve dhe këtë trajtim është pak sa i kushtushëm për ta, me që gjendja ekonomike nuk është edhe shumë e mirë, kështu që ata përbëjnë thirje edhe për ndim, kushtu që mundet t'ju ofroj ndim.